Artan Hoxha bën komentin epik në rrjetet sociale, vetëm Edi Rama mund të bëjë këtë gjë. Gazetari Artan Hoxha ka bërë një reagim në rrjetet sociale ku ironizon vendimin e kryeministrit Edi Rama, pasi sipas deklaratës së këtij të fundit, ka marrë një këshilltar special pa pagesë, kushuririn e parë të armikut të tij, Ilir Metës që është Dorian Duçkën. E po kryeministër që merë këshilltar special pa pagesë kushuririn e parë të Ilir Metës, vetëm Edi Rama mund të bëjë këtë gjë. Shkruan Artan Hoxha.